Një makinë tip Audi Q7 është vendosur eksploziv në lagjen Pavarësia në Vlorë për pashkaktuar të lënduar. Eksplozivi ka shpërthyer në orët e para të mëngjesit. Makina është në pronësi të shtetasit Flamur Peçaj, por i njohur edhe me emrin Flamur Lamaj. 46 vjeçari është një person i njohur për policinë dhe me precedent penal në trafikun e drogës. Shpërthimi i tritolit ka ndodhur pranë pallatit ku jetonte Flamur Peçaj. Mësohet se lënda plasëse ishte vendosur poshtë makinës së vlonjatit, e cila ka shpërthyer dhe ka marrë flak dhe përpasoj është dëmtuar pjesa përparme e tij. Tritoli sipas policisë ishte vendosur rreth 5 metra me fitil të gjatë dhe në momentin kur e kanë ndezur, autorët janë larguar me shpejtësi. Nga shpërthimi është dëmtuar edhe një banesë në katin e parë. Aktualisht policia dyshon se tritoli pranë makinës së Flamur Peçaj është vendosur për ta paralajmëruar dhe qëllimi ka qenë hakmarrja. Pista e parë që po hetohet nga policia dhe prokuroria e qytetit të Vlorës lidhet me pjesëmarrjen e Flamur Peçaj si antar i bandës ku ishte dhe Isuf Brahimaj, i cili u vra në një atentat në gusht të vitit 2014. Flamur Peçaj, në 8 qershor 2009, u arrestua bashkë me Isuf Brahimajn dhe i ndit kulaj në Belgjik për trafik kokaine nga Amerika Latine. Ndërsa pista e dytë që po hetohet, lidhet me një dënim në vitin 2012 në Shqipëri, pas një konflikti në Vlorë me armë zjarri. Në vitin 2012, pas një konflikti, Flamur Peçaj, banues në fshatin Tre Vllazër, ka kanosur me armë zjarri Mbarësim Liçaj dhe Armando Sinanaj, të dy banues në Vlorë, të cilët kanë arritur të marrin armën tip pistolet dhe kanë rrahur e goditur me sende të forta. Për ngjarjen, Flamur Peçaj u dënua në 2012, ndërsa pak kohë më parë ka dalë nga burgu.